Criza ekonomike ndikon edhe në oferta që ofrojnë agjenci turistike në shtet. Qytetarët shpenzojnë më pak para për pushimet verore, ndërsa kërkojnë të nxjerrin maksimumin nga ofertat e agjencive, pra me pak ato para synojnë të fitojnë sa më shumë shërbime. Prandaj, rezervimi i hershëm ose i minutave të fundit, si dhe oferta speciale janë më tërheqëse për qytetarët. Ka klientë ndryshëm, disa kërkojnë oferta modeste dhe të lira, ndërsa disa të tjerë kërkojnë luks. Ka dhe nga ta që marrin dhoma me qira. Tradicionalisht, destinacioni më i kërkuar në të gjitha agjencit është Turqia, ndërsa më pas vin Greqia dhe Shqipëria. Ndoshta te buxheti familjar fuqia blerëse së cilës familje i drejton kërkesat që të jenë për në Turqi, Greqi, Shqipëri, Maltëzi dhe Kroaci, deklaroi Suleman Rashiti, drejtues turistik Gastro. Agjencitë turistike kanë përpiluar ofertat e tyre, por për përballim nga vitet e kaluara në listën e destinacioneve nuk ndodhen shumë shtete. Drejtuesi në agjencinë turistike thotë se interesimi për të udhëtuar gjatë vitit për pushimet verore është shumë i lartë. Klientët më shumë interes kanë që kemi ne promocione në vend Turqi afër Kushadasit ozere e kanë ne. Ajo është ndërmjet Çeshme dhe Kushadasit. Ato janë komplekse që si Tetova që është, ama komplekset janë larg. Për shembull Nat Kala. Ama ato janë komplekse të ndoja, edhe atje kemi shumë promocione dhe interes të madh kemi. Kemi edhe interes me vetura që shkojnë Ajvallëk Sarımsaklı. Ajo është vendi më i afërt, mendoj. Morva kemi Didim, edhe kemi shumë ne që i kemi klientët që i kemi çdo vit në Bodrum. Ato hotelet që janë Titanic, ve premium, ato janë hotelet deluxe diçka. Plus kemi në Antali charter, Bodrum ka charter, Antali, Tunis dhe Egjipt. Ta si mjetet e ka Kipër, ka pjesa, ma në Kipër nuk ashtë. Kipër atje në pak ma shteta shumimi, a këto vendet tjera janë ma lirë pak. Edhe kemi për shembull që janë mëngjes me darkë dhe për tri kemi çmime disa bolishme çmime që janë. Si është krasimi me... Që gjo, interesja shumë i madhë. Vetëm një problema si mjetë, vende në për aeroplane qartër nuk ka vend, se ato, unë kam shumë klient që i kam ba para, ato paracitem prej, themi prej Gjermanis, prej Zvicre, lishojnë atë avansin, unë e bëj rezervimin edhe kur vinë kënde, i regulojnë punët, se me dojmë mësë pakush një avans që ta kesh sigur, se që mjetë do t'i ndryshojnë të qartërat.